do të kemi qalqë kur një asamblej politike që nërën gjatë të pushtet, ajo dashe pa dashe, në këtë rast me dashe, ajo merë një farë autokracie kolektive. Dhe pas 10 viteve qeveristi, sepse do të bëhen 10 vite në atër ku të zhvillohen në zgjedhjet në 14 maj të këtij viti, ajo ka pak në ato bilancët e zhurmshme që ka apostrofuar dikur, por duhet të ruaj pushtet. E duhet të ruaj pushtetin, sidomos në qendrat kryesore, të cilat synon me çdo mënyrë të marrë pozitë.